Është interesant. Se, po them, njeriu që i kalon në për këto sfida, nuk haran. Mi theksu. Nuk haran, apo din edhe... Është rëndësishme për ju. Është një farë filmi. Që i bot. Po, shkova, a i Drizi ka qeni shkut, po shkumi shkav. Ka qenë vajzat e Shaban Shales, që i kanë ditë. Edhe Murati, kjo Idrizi edhe Murati bashkë e kanë ditë, këtë familë. Edhe soli e një arkë me automatik, me bomba, me... Një arkë me arkë. Është qanë kjo? Qanë këto, ta me luftu. Shjo. Shumë nësë kam arë me luftu. Kam arë më strehu. Së shtrandi, halo. Po, thash nëse ndodhë që vjen dikush, thash unë e di që jam i të rathu. Thash edhe unë dërzona, thash unë du me i marë në qafë, fëmijët e juve si familje, pse jam në zorën. Kur nuk e arë, ka qenë ullën të pak si manaj dhe ka qitë kamen me kamë, ka qërë. Dhe këtu katër shpi, tha e din që jeti këtu. Po u kallë të katër shpi, po u shbosh krom, tha ty kush nuk të merë. Ti nëse nuk lufton, tha që me një herë edhe lëshu shpinë të. Nuk ka mujtë gjithë kush me bërë, nuk ka mujtë kërkush me thonë, pak ke mujtë me gjithë njëzë në atë kohë. Ta vjetë e 55. Se në kohën e luftës, jo, fakt 86 atë, se kaloj viti i ri, se vitin e ri e kom pritë, në të lagjën e sërbëve në Prizren. Edhe kemi nejtë aty një natë ose dy, pas taj kanë pregadit një kamion me lamarina që ka pas me transportu nga fabrika lamarinave në Voshtre, ka pas me transportu për Sloveni. E, kom zbrit. Ju hypë, keni shku me këtë kamion? Po, kom hypë kamion, jemi konë Po besoj në rimorkë? Jo. Apo atë? Kabina ka qenë tre vetë, kanë mujtë më ullë para. Mrapa ka qenë një krevat për me flejtë, shoferi zakonisht. Ashtu ka qenë data kamionat? Edhe ne kemi qenë fillim, denë Beograd, unë i Drizi, shoferi, se si atë diemlin tash, më ka dalë për i menshë edhe një tjetër, edhaj shoki i Drizit, edhe kemi shku për Beograd. Kër kemi mrinë Beograd, kjo ka qenë një situatë, si duke taj kishë ngarku ma shumë, aso lasta, dhe ju ka shpënda ato ranë të. Edhe aty u bënë një ushtim, thu që u rrë nëjë bomba, nëjë diqka. Ajë shoferi, normalisht se ishë kjeri atër, ato maunat ka qenë shtetit, nuk ka qenë pronë private. Qa më dodi, thash remër, thash ngarkoni ju, në kom dodi, kom hip taksit, edhe ju thash, po ju pres në Hotel Hayat. Në Hotel Hayat e kisha lanë një takim me dikend që kish shku me ma regullu të aman një pashaport tjetër nëse mune. Edhe ka qenë takimi ma interesant që e kom pasë. Në Hotel Hayat? Hotel Hayat. Ka arë djali Mia Aleksicit. Mia? Aleksicit, ka qenë një humoristi njoftën që ne gjendevata jo në njojmë. Me te, kom qenë burgë Staragradish në Kraci. Aj ka qenë i dënum dy herë, po ka qenë djali trim. Ma vone kanë vranë për Beogradë. Dhe kur më ka po, ku je, si je... Pra ju shkut në hotel me takut dikën tjetër? Po, po. Që ta shpi për s'kush ishte aj, dhe takut këtë djali në këtë humoristi të takut? Po, tani edhe mi djali Mia Aleksicit. Djali Mia Aleksicit i shok me këte që i kesh mu me më taku. Këj që i ka pas mu me më taku, i kesh tonë dhati, i hajdati. Edhe u bom në pim kafe, edhe në lutë i ajtë, keni me najtë, që është dike që ka puna jame, që është puna ime. Jo, së mujmë se kojë me shku dikone. Pra ishte e sërbaj? Po, po. Po bëndë me përpara atë punë? Jo, këj shqiptar ishte i pesë, këj që kesh ku. Këj që kishte lënë takim, këj që e ndreste pasaporte? Jo, më shqiptar i pesë.
Po them dhe vlaj i në frilekës me një shok tjetër. Që kishtë të gjithë të vje lidhje, se ti kanë përmendur? Ata që i bojnë ato sene për porra, pasaj... s'ka pas kufija, s'ka pas nacionalizm, A mërët ju pasaporta? Sëndësoj, kom pas tri pasaporta. Një njëmën të Nazmila Pashticës, një njëmën të Comës, edhe një njëmën i kom arru emni. Tani, gjithka ka qenë funksion të asaj si me kalu kufinin. Rruka ka qenë e mundimshme sepse u ai kamioni u prish dy herë. Pra ju prapo ta kut me këto. Po, erdhën këta me kamion, na morën, u fotëm në nënker, u bëm 5 vit. Në kamion, një herë elshoj gomë. Edhe ata adiaci rregullun gomën. Herën tjetër u kput rrota krejt, njëna rrota gjetëm, tjetën se gjetëm. Dhe tash po ta them edhe këte. Edhe njëni e kishtë gjetë gumen, atje, atë rrotën. Po. Tash. Edhe unalë. Tha, mësë është e juve, tha, më po, në e të e lypa. Okej, tha, unë jam, tha, në polici, tha, po, naj. A mësë kini, dhe, po. A kini nevoj, gjo, tha, më në që u dejnë Slavonski brëdë. Stacion të autobusave, se tani ai kamioni ish boj pa levizshëm, duhej... Po e përshkoni drejt Kroacisë, dhe kufinit të me Kroacisë. Po e kalume, kishim kalume në Beogradi. Edhe në kërë, ta mos keni dert, unë jam policë, jam ashtu. Shkum dhe në stacion... Në policë s'kem pun heq? Dhe në stacion të autobusave, kemi hip në autobus në 4. E kemi lëmë vetë shoferinat. Kemi shku në cili, në cilë kishtë qenë një borë, një lapjan, që e njëshin këta. Asët se di kush ka qenë, po ka pas një makinë Peugeot. Edhe bisedu me te, me në vëzi dhe në treshtë. Itali? Po. Tani bom planin që ata dy vetë, Idrizi edhe një shok tjetër, me mpri në kufi një 50 metra para meje, ose ma shumë, unë mrapa aty në që në qovë se e kapë ushtria, që atëherë kufi në ka rujtë ushtria, ata unë me metë pa u kapë. Dullëm, së në kapë, se zbritëm një, duke një, në është ta 500 metra para se me kalu kufin, ose ma pa. Së jam i sigur të sa, por e kalu, identifikimi ishte aty në sezon. A ne ishin dritat e verdha, këne ishin ma të zbeta, ka pjesa e Slovenisë. Edhe e kalu në kufinin, Idrizi ish ullë atje në atë gurin e kufinit, edhe pjahin gurit, ta qa është këtë. I këni ato në gjithë, a një, për një me ka qenë kështu edhe i shkurt edhe i letë, po shumë i rast. Dhe kemi dollë, më më thonë, Peugeot-ja kishë dollë anej. Dhe shumë në treshtë, puna e parë që ka qenë në treshtë, ka qenë mi hekë mustashtë, si kom pasë shumë mustashtë dhe su majshin, si shka mësu me majtë. Si kamuflash. Po. Kemi flejtë atë natë në një hotel atë, pastaj jemi shku në Venedik. Ideja ishë me vazhdu, se unë u lajmërova pastaj në telefon të shokësit. Dhe isa s'kom kalu në të rjeshtë se kom lajmëru kërkan. Asë i kom lajmëru në telefon, sepse normalisht nuk besohaj. S'kish, ti nuk e din kush mundet me të tratu, kur jena në zërë që ashtu. Kuptohet atëherë akuza ka qenë publike që për plasin me njën e tjetën është plagos një oficer i udhës, atëherë është plagos një bashkim qërkimi atë për plasin, kur fakt janë vranër me veti këta po. Ju synimin dhe kishë për me shku pra në Zvicër edhe nuk ka qenë ideja për me qëndru në Itali? Jo, në Itali, jo. Qendër në kemi pas në Zvicë.